Ermal, të përshëndes, se cili ka qenë vendimi i togave të zeza në seancën e sotme sa i përket të pandehurve për inceneratorin e Elbasanit? Fabiola, ditën e sotme është realizuar edhe mbrojtja e fundit e personave të marrë të pandehur sa i takon ndërtimit të inceneratorit e Elbasanit, ku ka qenë një nga avokatët mbrojtës të kompanisë Alptek Energy, nga kompanitë që ka ndërtuar inceneratorin e Elbasanit, ku avokati i kësaj kompanie ka pretenduar se në asnjë moment nuk është kryer, po themi, punime fiktive, ku sipas tij pretendohet se për sa kohë inceneratori i Elbasanit është në funksion të plot, kompania ka kryer gjithë procedurat dhe ka zbatuar me përpikmëri kontratën. Po kështu, palembrojtëse ka pretenduar se në i njëti proces në fakt që po zhvillohet këtu në gjykatën e posaçme, është zhvilluar në vitin 2017 në gjykatën e Elbasanit, ku gjykata ka vendosur pushim të hetimeve sa i takon akuzave të njëjta të ngritura, qoftë nga prokuria e posaçme, qoftë edhe nga prokuria e Elbasanit, në atë kohë ku pretendonte se nuk ishin kryer punimet për ndërtimin e inceneratorit të Elbasanit. Në seancën e sotme mungonte ish ministri i mjedisit Lefter Koha, ku ky i fundit i kishte paraqitur gjykatës disa raporte mjekësore ku pretendonte se nuk ishte në gjendje të mirë shëndetësore. Dhe në të njëjtën kohë kërkonte që të largohej nga burgu i Durrësit për shkak se atje nuk kishte kapacitet për të përballuar gjendjen e tij shëndetësore dhe kërkonte një trajtim më të specializuar. Seanca në fakt ditën e sotme nuk u zhvillua, po themi, seanca sa i takon shpalljes së vendimit, pasi gjykata e posaçme vendosi që të shpallë vendimin sa i takon kërkesës prokurorisë në 5 tetor në orën 13. Do të shohim në fakt, pasi prokuria e posaçme më herët ka kërkuar disa dënime, përfshi këtu dënimin e ish-ministrit mjedisit Lefter Koka me 10 vite burg për 3 akuzat atë të shpërdorimit detyrës, korrupsionit dhe pastrimit të parave. Për ish-sekretarin e kësaj ministrie Alqi Blaku ka kërkuar dënimin me 4 vite burg me akuzën e shpërdorimit detyrës. Gjithashtu ka kërkuar disa dënime që variojnë nga 2 deri në 4 vite burg për antarët e komisionit vlerësimit të ofertave dhe disa persona të tjerë në cilësinë e zyrtarëve, të cilët sipas prokurorisë kanë patur përgjegjësi për ngritjen dhe ndërtimin e inceneratorit të Elbasanit, por janë shkelur disa procedura që prokuroria i ka marrë ata të pandehur. Në fakt duhet thënë se ndaj të gjithë personat marrë të pandehur janë të paktën 9 persona të marrë të pandehur sa i takon ndërtimit të inceneratorit të Elbasanit dhe ngritjes së këtij inceneratori. Prokuroria e posaçme ka pranuar ndaj tyre gjykimin e shkurtuar, çka do thotë në rast se gjykata do t'i gjej fajtor, atëherë do të përfitojnë ulje të dënimit me 1/3. Do të shohim vendimin e datës 5 tetor ku gjykata pritet të vendos në rast se do pranoj kërkesën e prokurorisë apo do kemi në një vendim tjetër ku në fakt të gjithë të pandehurët, përfshi dhe ish ministrin Koka apo dhe ish sekretarin e kësaj ministrie, kanë pretenduar se janë të pafajshëm duke kërkuar gjykatës që t'i shpallë ata jo të fajshëm, pra t'i lirojnë nga qelia. Ka qenë në fakt zoti Koka ku e ka cilësuar akuzën e prokurorisë si të ndikuar politikisht, ku sipas tij bëhet fjalë në fakt për kallëzimin e bërë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ku zoti Koka e ka ironizuar këtë kallëzim, ku teksa është shprehur në fakt se edhe prokuroria është munduar t'i qëndrojë këtij kallëzimi duke fshehur disa fashikuj hetimor atje ku edhe duket pafajësia e zotit Koka. Edhe Alqi Blaku ka pretenduar se ka respektuar vetëm procedura dhe nuk ka shkelur në asnjë moment ligjin sa i takon ngritjes së inceneratorit Elbasanit, po ai në cilësinë e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit ka patur vetëm detyrën për të përcjell shkresa të cilat përcilleshin sa në një ministri në një ministri tjetër. Edhe antarët e komisionit të vlerësimit të ofertave janë shprehur në fakt në seancat mbrojtëse përmes avokatëve të tyre mbrojtës se kanë respektuar procedurën dhe nuk kanë kryer asnjë shkelje. Tashmë do të shohim se kush do të jetë vendimi i gjykatës në datën 5 tetor.